Në Kosovë, kjo vizit u përcoll me protestat të organizuara nga vetëvendosje e të cilat, si që pa, përfunduan me të lënduar. Juve, Glauk, për të parë se si definoni ditën e djeshme, jo, ishit organizator një proteste e cila në numër nuk ishte e karakterizuar me përkraje masovike. Por si definoni realisht ditën e djeshme, vizitën e kryen negociatorit serb në Kosovë dhe ngjarjet e matutjeshme që ndodhin? Së pari duhet ju përmirësoj sepse ajo që ka ndodhë dje e që këshim planifikuar dje nuk është planifikuar si demonstrat masive, as si protest, ka qenë aksion i organizum prej aktivist dhe vetëvendosës, ata cilë janë ftu për me marë pjesë, ata cilë të kam bu planin, dhe pastaj ekzekutimi i planit, aq vetë sa janë planifikuar, nuk ka qenë demonstrat e thirrur për popullin. Kjo është e para. Ajo që ka ndodhur dje, mendoj që është shumë skandaloze për shtetin e Kosovës. Kemi pasur të bëjmë me një qeveri të vullnetshme që në njërë plëtsisht vetëdijshme ta dëmtoj sovranitetin e shtetit të Kosovës. Këtu po arsyetohet si një sukses për i zyrtarëve që i kemi këtu të negociatave me Serbinë, vetëm pse na ka ardhur në qeverinë e Kosovës një shërbys civil i Serbisë, i cili e ka për obligim shtetëror dhe kushtetus për mos me njoft shtetin e Kosovës, dhe jo vetëm për mos me njoft, po për me luftu shtetin e Kosovës duke mos zgjedhur asmjete. Dhe unë mendoj që nuk ka kur farë arsyetimi për normalizimin e marrëdhënieve në mes Kosovës dhe Serbisë, vetëm se një zyrtar i tillë po pritet në qeverinë e Kosovës, dhe nuk do të merret as shembulli, nuk mendoj që është shumë i vlef shumë shembulli nërmjet Francës dhe Gjermanis, sepse për mu normalizu marrëdhëniet nërmjet Francës dhe Gjermanis, spari, Gjermania është dosh mu denazifiku, mi dënu që ato struktura, që e kam bu luftën, pa, e pa drejt, edhe që e kam pushtu Francën, edhe e dyta me njovë Gjermania Francën. Qështë është rrasë në nërmjet Kosovës e Sërbisë? Jo vetëm që Serbia nuk përna nje, po i pagun strukturat paralele në nga Kosovës që me shkaktu destabilizim edhe me majt etnikisht Kosovën të ndarë. Në aspektin të kontorë... Kësha doshur në fillim të se teza parë e debatit, pra, në të vazhdojmë atu që... Kjo teza parë është që nuk është bo... A ka pas arsye mos me pas dhunë në ditën e djeshme? Natyrisht që nuk është doshur të këtë dhunë, pe i anës të policisë, ka që një dhunë e shfrenuar. Ju i keni po dhe në gjitha të... Por janë parë dhe aktivistët e... Pomje. Tuaj. Aktivistët i kanë sulmu kjere të Serbisë në targat Beogradit. Edhe kanë bërë shumë mirë që i kanë sulmu, sepse kemi të bëjmë me një qeveri e cila objektet, institucionet tona, shtetit sovran të Kosovës, i shrytëzën si binë... Por shtetit me godhë dhe pranë qeveri, se blokë. Êshtë, po shrytëzën institucionet tona si binë, si megafon, për me shpërnda propagandën të shqiptare. Ne kemi doshë të imbrojmë institucionet tona, pe i këti kesh përdorimi, që pja bënë kjo elit politike institucionet tona, dhe ka qenë një reagim krejtësisht normal qytetar, i njerëzve cilë kanë desh me ataku ato automobila të cilë për neve përfaqësojnë një shtetë i cili jo vetëm që ka kryer gjenocid në Kosovë, po nuk është pendu për ato që e ka bo, nuk është pendu Serbia për ato që e ka bo, dhe nuk po i këthen të pazjeturit tonë. Në anën tjetër, Serbia ka dhe plane kriminale për të ardhmen në Kosovë. Dhe gjitha këtu, e kam bo... A ka arsye sartë kemi të bime publike, aksione publike, që ato aksione mos me kalu në kulturë të dhunës, Lëvizja? Nuk është kulturë të dhunës aja që përfaqëson vetëvendosja. Kur ka arsye, mi sulmu objektet e caktume, si kur që e kemi sulmu murin e unëmikut, për shambull. E kemi sulmu dhe e kemi rëdhu murin e unëmikut. Në këtë rast i kemi sulmu atë konvojn e veturave me targat Beogradit. Mirë po, aqë ishin shumë të rrethuara ato vetura me targat Beogradit, pej veturave luksoze, qeverisë Kosovës, sa që aktivistët nuk mëshin me konë qasë precizë, sa që me rogëvesh, veturat me targat Beogradit, kështu që jënë dëmtua shumë vetura luksoze qeveritarëve tonë. Mirë po, unë mendoj që dhuna ka qenë shumë e shfrenuar, unë e këtu i konë disa fakte. Për shembull, kjo ka qenë, kjo që përshenë ka qenë organizatori, ai që i ka dhonë urdhrat për polici. Natyrisht urdhri ka qenë politik, po kjo njeri ju këtë që përshenë, është ai që ka dhonë urdhra.
Më pastaj ky njeriu që është këtu që e ka emrin kushtrim. Policia nuk e provokoi situatën. Vetëm emrin kemi mund të identifiku, kushtrimi, është një civil I cili aktivistët të cilët kanë qenë të lënduar dhe të shtrirë për tokë I ka goditur me shelma. E zëvën së kryeministra këtu po na thotë që ma shumë kanë qenë të lënduar policë. Kurse Albion Rexhepi, një aktivist, cilin keni mujtë me pohë dhe në përmedia tuna, e kanë ro dhe ja kanë zerë dorën prej vendit, vetëm pse nuk e kanë lëshu flamurin kurse zë pej dorës. E kanë qu e kanë fut në objekte qeveritare brenda dhe ato e kanë shelmu ma dje. Gjara është ndruan dhungë, Glauk. Shëndrum dhun për shkak të policisë e cila për shkak të policisë e cila bonim sëmje të demonstruos se ishin hapësirën publike. Më falë në rrugë, njeri u ka drejt të protestoj. Po jo me për hapë dhun. Jo me për hapë dhun. Dhun e që një jo dëmtimin e veturave të Beogradit. Pronës publike, pronës publike që është dërtohet me taksa për... Po, regullë, ja do të vazhdoj me këtë qërtje... Mendoj që është pajtu në gjithë qytetari Kosovës, me atë shprejt pak nacisë që... Në pamën të uajtë... Jo, I keni dëmtu pronën publike, mënyrë antiligjore, I keni thy veturat e Ministrisë Ambientit, që s'kanë kur gjotë bojnë me negociata. Jo, e keni fut sërbin qeveri. Po, kur që ka fut sërbin? Ka orë një institucione. Kjo është qosja juj. Kjo është qosja juj. Kjo është qosja juj. Përfaqësuesi I shtetit serb ka qenë I përcjellur prej policisë Kosovës. Nuk ka ardhur me keq sipas prizmës me tan, sipas temit nuk është keq. Na kemi fillu bisedime. Sipas tonit është mirë, në mirë rregull. Lem ta përfundoj. Lem ta përfundoj. Kosova po pretendon edhe është rrugë mbush shtet serioz, ka obligime ndaj bashkisë ndërkombëtare, ka obligime ndaj Brukselit, ka obligime ndaj Washingtonit. Nuk është vetëvendosja, nuk është vetëvendosja prizmi vetëm sipas cilit shihet e drejta, çka është e drejtë, çka është e drejtë. Prizmi më I keq. Mirë, sipas teje kjo. Kjo është sipas teje. E tash unë po të them, se kush ka drejtë e kush s'ka drejtë, këtu janë në demokraci dhe sundon shumica. Është obligim, shumica dol pi vota. Zgjedhjet e dhjetorit 2000. Rregull është, më në zgjedhje të tjera. Mirë, mirë, po për çdo më bën anarki është problem tjetër, jo problem. Po, po jo hajni. Jo, jo. Rregull është kjo. Kjo kur të bën zgjedhje, fitoj zgjedhjet edhe qeverisë. Tash na I morën përgjithësi, qeveria I merr përgjithësi edhe për negociata, edhe për bisedime, edhe me shtete tjera, edhe bisedat me Serbinë. Mirë po, është e turpshme mi ekspozu njerëz cilë paguen me 2-300 euro rrugë edhe më thonë këta posilën keqë. Jo, pa ditë në gjykata. Jo, është e turpshme mi qitë njerëz që pa, kanë një familje. Ai person aty ka fmi, ka gru, ka familje, e teja që të ftyrën, ai rrezikon jetën. E ju keni lënduar vetë polic, edhe tash ku dal persona që rro, absolutisht kjo është gabim fatal. Jo rro pa kusht para arsye. Është në rregull. Kurse ky tipi që po e shikoj këtu vazhdon me ushtrim të fytyrës shumë që kanë formuar me shumë mend. Qysh edhe polic janë vrarë se kanë Kosovë. Institucioni më kredibil në Kosovë edhe ti ekspozon. Është e papranueshme për mendimin tim, mirë po kjo është çështja juaj e për këtë mandej për sa ta pagush ti, pagush për me kon mercenar sikur ta ty të mundon vetëm pendrik. Mirë, mirë, po problemi është edhe unë as kanë një detyrë sigurt apo lec. Ky njeri ka marrë direktiva prej qeverisë, prej institucioneve, vetë policia lëndu. Ky njeri ka marrë kur far pasoja është për atë ka bërë. Unë nuk e ngjoj kush është. Po mënyra e ekskluzimit tina do të mos e mbron pa ngjofsë. Absolutisht nëse ka qenë për ditën e mbrojtjes, sepse nuk është puna tina, është puna Bajram Rexhepit, si njëri I qeverisë. Ky njëri si njëri I qeverisë do të më shqetësoj që keni kësaj polic. Jo, jo, I keni lënduar. Ai që më shqetësoi të më mbron më këtu. I keni lënduar vetë polic. Rregull është, unë po do të vazhdoj. Rregull overat. Po, është dëmtimi pasurisë, veturat, shtrejta të lira çato që janë është standard, nuk mundet as ministri, as kush muajnë me niva ose me lada. Ato vetura që janë të shtrajta dhonë, kanë vretje, mundet më konë matë lira, sigur ato. Mirë, po ju nuk për lecani. Po shkonë vretje, ti merë për politikanë në sasi vetura. Jo, regull, regull. Ti kanë blje politikanë në sasi vetura. Kuna I kanë blje politikanë? Ty I mëre? Mosit pa desë në gjyqë për genjeshtër. Po jo, do të një të vozit gjyqë politikanë. Ministrës që nuk e kuptën konceptin e sulmit, që po e përdori këtu si koncept, për asy se ka e mësu gjithmonë më nështru. Nuk kanë koncept elementar as logjik sulmit, edhe këto nuk e kanë pas as gjatë kohës të okupimit të Serbisë, sepse gjithmonë është logjika e nështrimit. Edhe këtu mendoj që është logjika e nështrimit ligjërimin e saj. Pse? Për arsye se kemi të bëjmë me një logjik politike, pra me një ligjërim politik, I cili nuk ka kur far haberi, kur far teorie mbi dallimin e miqve, një shteti, jo miqve, dhe madje dhe armiqve. Pse jo? Një shtet ka miq, ka jo miq, edhe ka armik. Shteti jonë Kosova I ka miq të saj, që janë ato shtetet cilat matë njohurat dhe matë fuqeshmet në botë, edhe demokratike.
Filte ka njofë shtetin e Kosovës dhe kjo është një gjë e mirë. Me ata duhet kemi të bashkëpunim të shtuar, ta bëjmë FSK në ushtri, ta bashkujmë Kosovën, mos të sëndarje. Po përkërkojnë prej njerëzve cilë nuk kanë tjetër koncept dhe plan tjetër përvec se më në shtru. Edhe nga ta nuk mund të kërkosh diçka tjetër. A mund dhe me të thonë, veç vasi përbëj ka këtu me ndërhy në këtë debat më lejo, të them diçka. Nuk ndërhyva. Po je kryve fjalimin tonë, dhe unë po du me kryve fjalimin tonë. Ti e din se kush e udhë sot qeverinë e Republikës Kosovës? Për me vazhdua të kërbeta, nga jo mesh. Jo mesh janë Slovakia, shtetës të tila, cilë nuk e njohin shtetën e Kosovës, nuk janë armik të shtetit Kosovës. Po për arsye të brendshme, i kanë do probleme të brendshme dhe ata, dhe nuk e njohin shtetën e Kosovës. Po Serbia nuk është vend jo mik. Serbia është vend armik i Kosovës, sepse nuk e njeh vendin tonë. Si le plani B, Glauk, nëse... Jo, qeveria e ko... Qeveria nuk e ko në regull, ploni no. Ploni o i qeveris është që. Me Serbin mund të regullohen këto probleme që i kemi me dialog. Ne kemi koncepti ndryshe. Me Serbin, problemet cilat i kemi, regullohen me përmbushin e detyrave shtëpijake që i ka shteti i Kosovës për kompletimin e sovranitetit të ti, se republikë. Pra, duke ju referuar edhe në një piknet kushtetutës, që thëtë se Kosova është shtet unik, i pandoshëm teritorialisht e tjera, kjo du të obligoj qeverinë e Kosovës për me shtri sundimin e ligjit në beri, për me vendos pikat një dhe tërëthëni, doganat, kufet e Kosovës. E qartë, Glauk. Kjo me shku në davolin me Serbin, e me lutë Serbin api shpërbën strukturat paralele, kjo me dëvërtet është një logik disfatiste, sepse konsideron që Serbia po i shpërbëka strukturat paralele vesh pëse s'kemi kontaktuna me to, vesh pëse s'kemi ullë në tavullinën e bisedimeve me to. Serbia nuk i ka kriju strukturat paralele që mi shpërbëka ato me negociatin qeveri LDK, mendoj që është një debat artificial, deri për para se mu në shkru marveshja, e monin men atë në fillim LDK-ja pa të qenë kundë rezolutës, pa të votu kundë rezolutës, e të ofru me pej qeverisë Kosovës për negociata me Serbin. Po për mocionin, që e ofrum na, ku u kërkojshin mundër prej negociatat në Serbin, nuk ka qenë kunder. Në mund pas arritjes marveshës Isa Mustafa, Hashim Thaci, me që rast u afru shumë LDK-ja me qeverin, në ndaj që ta shka ndryshuar qëndrimet e LDK-së dhe këtë debat është krejtësisht artificial. Sa i përket beratit që tha, aty vendosja pika në dhe të rëthën e integrimi veriut, krejtë këtu jënë regullë që pithat. Po qeveria në cilën është ai, i ka absolutisht veprimet e të kundërta me keq ato që i tha. Edhe lidhur me... Pse të kundërta, Glauk? Po, pse të kundërta? Se që 2 vjet e ma shumë jënë ndjek pika doganore në 93 dhe qeveria nuk ka bua asnjë progres në drejtim. As veprim. Nonën tjetër... A i faturohet këve qeverisa dhe mekanizma ndërkëmtarë tu? Kem një prani ndërkëmtarë, kem një miqyret pavarësis nga ona vërsi ndërkëmtarë nga ona? Po, prania ndërkëmtarë nuk mund të krymë detyrat të shtëpisë. Qa me bona? Na me vendus, nuk është e luft. Aja është drejt kushtetuse. Veç po vetë me qysh mja bëgdo. A e ke shkru kushtetutën të, që Kosova është me kufej, s'pi kontrolën ata kufej. Të obligon kushtetuta me kontrolu. E të është rinë gjizit. A në ndrej kushtetutën, pra. Këtu ka lojtë të dyfesht. Ne të kushtetutat, ne në... Nuk është komplekse, është mungese vullnetit politik. Komplekse në i bujnë politikanë, cëtë nuk kanë vullnet politik. Zotit Avnik Linaku për shkëmbim teritorësh. Do të mesaru në stedhës të pikë Lëvizja dhe vendosje, sepse na mendojmë që shkuarja drejt asoj pune ku naturisht hapët dhe lugina e Preshevës edhe regulohen të drejtat e shqiptarë atje, pra që është e bashkimit kombëtar, i bjen në për sovranitetin e Kosovës. Qane është uva. Pa u bu Kosova sovrane, nuk mund të ndodhë as kjo. Dhe na e shujmë këto si kur rëzim sovranitetit të Kosovës. Pastaj, ne mendojmë që kjo puna e 3 komunave të Veriut është shumë problematike. Pse? Se Zveçani, për shembull, Zveçani është komune me Milosheviqit. Zveçani dhe Zubin Potoku janë komunat vitit 1991. Kjo pa drejtësi do të korektohet. Nuk mujna me implementu vendime të Slobodan Milosheviqit.
Pastaj nën tjetër mendoj se po e konstatojmë që Serbia ka prani aktive atje dhe i sponsoron direkt strukturat e veta, institucionet ilegale në këtë pjesë të shtetit. A mendoni që dialogu është shtekdalje për me kthy fiksoj situatën normalitetin në këtë pjesë të shtetit? Ja, nuk mendoj. Mendoj që është sundimi i mekanizmat, domthonë përforcues të ligjit, se janë shtetëror, po, për me godit krimin e organizuar atje, për me vendos kufit, me kontrolu hyrjedaljen e mollrave. Si Serbia këtu i fut qindra milione euro mollra, edhe nuk dhe nuk nuk është një opcion të normalizime të shtilës së sundimit. Vëqka bëndonë, madje kjo, e kumë thonë edhe maheret, e madje kjo e dëmëtonë atë procesin e njojve të Kosovës. Pse? Se a keni po që gjitha ato shtetës që nuk e njojnë Kosovën, tuj, strategia jo në shpritja, do të me pritë. Pse? Se Kosova ka hyrë negociata me Serbinë. Pra, Kosova ka hyrë negociata me Serbinë dhe dhëtë me pritë. Tash, kur thirët edhe Borko Stefanovici në qeverit Kosovës, këto shtete morë në ma shumë gudzëm, thojnë, ka që shumë që shtetë pas zhitura, është duke u zhvillu një proces negociator, kë proces negociator mund të zgjas me vite të tëra, dhe kjo mund të shërbej si shtetet, dhe më onë bënë vishbë me kjo vartë. Me mendu dikosh, se gjendjan verjo, dhe se si karon men dikuj me i thonë dy fjallë, kish me nënçmu situatën realet pështirë. Jo i keni kontribu në dalës, ti ke qenë ministrë që e ke do Mitrovicin. Jo, i kena pas dy punë rënë, pare kena bo Kosovën shtetë, e tash e bojmë krizën tjetër. Vështë i kemë druhata. Do Mitrovicin, thash. Jo, nuk e kemi ndonë Mitrovicin, po Mitrovica e ka... Qa është pionë e atësore, da e donë dy komuna Mitrovicin. Po nuk e ndonë për Kosovës, dhe t'i bërë edhe shtatë, po e lënë Kosovë në brenda Republikës Kosovës. Pa, nuk e shkumë për Angladesh, jo, është dalimi ma. Ndonë brenda Kosovës. Një përshkuara Kris Del, në intervjistën dhënë për atë kënë këto ditë. Në pamjen e ti, përkatësisht të shtetëve të bashkuara, nuk shijet me dro fillimi këti dialogu, për të kundë razë shijet me inkurajim Glauk. Me qënë se shtetët bashkuara një Miki madhe shqiptarëve që ndrojnë afrë këti procesja. Kemi arsye të drumi në dështimin e këti procesi ose në qështet e tjera që mund të lidhen me dëmtimin e Kosovës? Po përmi së qaru disa qështet cilat i tha ambasadori Deli, pa tjetëm. Ambasadori shtetit më të respektuar për i qytetarët të Kosovës, është që mendoj se kur tha që qëndrimi e televizis dhe vendosit po përkurin me ato të Borisa Dicit, mendoj që nuk e ka kapur shumë drejt qëndrimin politik Lëvizjes dhe Vendosjes. Ne janë shumë të reagimi dhe tashme, kemi sqaru që qëllimi i Serbisë është pikrish që të thotë se problemi me Serbisë dhe Kosovës është problem shqiptaro-sërbë. Në mëllë problemin i cili egzistojnë mes një vendi që po pësën agresion, si ne, si Republika Kosovës, dhe një vendi që me struktura shtetërore pësullimon Kosovën, me zhvendos të vetë popujt. Do më honë, ko ka problem nërmet shqiptarve edhe sërbe, edhe Kosovën me bo pazar nërmet Tiranës edhe nërmet Belgradit. Ne nuk do të alejojmë këtë gjë, ne do të i përgjigjemi këtyre ideve të mrapshta të Boris Tadiqit duke thënë se ne nuk e kemi Kosovën për pazar mes Tiranës edhe Belgradit, ne e kemi Prishtinën si autoritet politik i cili do të kompletoj sovranitetin. Dhe përshështë në fundet shkort në, sepse kemi edhe shumë pak minuta të drepon. Të shtetit Amerikës... A duhet të udhqimi nga droja nëse kjo proces mund përfundoj me dështim, dëmësime për Kosovën... Këtë shtetit Amerikanë më armeja, ashtu si kur gjitha shtetet, që e ka njohër Kosovën dhe rëmë tash, mendoj që e bëj një kalkulim të disa elementeve, të realitetit, egzistus në teren, pas taj të forcave që ndërveprojnë në këtë problem, që është Kosova, Republika Kosovës dhe Republika Serbisë. Republika Kosovës e ka një elitë caktume politikë. Kjo elitë caktume politike nuk po ka vullnet. Nëse këta me që nga kam përkohë më bo shtetë, jam braba këti procesja. Dësë pak, kështu të shpjegu që kjo elitë politike... Dhe u këmë kemi kohë të dutëm se jemi në fund të debatit regjia për në paralelë. Opinion ma përmë Serbia po ngulkom në veri, e cili është rezultati, rezultati është shumë i keqë, të thëtë shka negociata. Po nuk mendoj që shëbat vetë vetil jënë për negociata të pa fundën e Serbin. Jënë për negociata sepse i kemë këta politikanë.